Përshëndetje, ky është një ushtrim tjetër në lidhje me gradën e polinomit. Ushtrimi ju na kërkon të gjejmë të gjitha ato polinome, të cilat plotësojnë kushtin 2 për ax-it të paraqartë në ponë 2x. Supozojmë se polinomi ose polinomet të cilat kërkon kanë trajtën a në x në fuqinë n plus a në x a në minus 1 x në fuqinë n minus 1 dhe kështu me radhë, plus a në x plus a 0. Rrëdhimisht, 2 për a x-it, dit e barabart me 2 a në x në fëqin në, plus 2 a në minus 1, x në fëqin në minus 1, x në fëqin në minus 1, plus pik pik pik, 2 a në x, plus 2 a 0. Ndërsa për a 2 x-it, pëtë ishte e barabart me a në, 2x, ku kemi x, do vendosim 2x. 2x në fuqin në, plus a në minus 1, 2x në fuqin në minus 1, dhe kështu me radhë, plus 2 a një x, plus a 0. Që polinomi jonë, të plotësoj kushtin 2 për e x-it, i të barabartë me pën e 2x-it, duhet që a në x në fuqinë, 2 a në x në fuqinë, plus 2 a në minus 1, x në fuqinë minus 1, në minus 1, e kështu më ratë, plus 2 a një, plus 2 a 0, duhet që këtë polinom, ti t'i barabartë në pën e 2x-it, pra 2 në fuqinë, a në fuqinë, x në fuqinë, plus 2 në fuqin në minus 1, a në minus 1, x fuqin në minus 1, për kështë në ratë, plus 2 a një x plus a 0. Që këto dy polinome të jenë të barabarta, redhimi ishtë duhet që 2 në fuqin në, a në x në fuqin në, të jenë të barabart me 2 a në x në fuqin në. Duhet që 2 a në minus 1, x në fuqin në minus 1, të jenë të barabart me 2 në fuqin në minus 1 dhe kështë në ratë. Pra, redhimisht duhet që 2, në që se 2 a në x në fuqinë, ti të barabartë me 2 në fuqinë a në x fuqinë, jafton të themi që 2 në fuqinë ti të barabartë me 2-shin. Pra duham që 2-shin ti të barabartë me 2 në fuqinë, duke ditur që në është mënyrëtyrar, në është të barabartë me 1. Që se në është të barabartë me 1, redhimisht themi që polinomi për e x-it është i gradës të parë. Qëse polinomi p-ja x-it është i gradës të parë, gjitha këto, ku kemi x në fuqinë minus 1 dhe kështu me radhë, gjitha këto nuk do të ekzistojnë, sepse polinomi ka vetëm një ndryshor dhe një konstante. Atë rishojmë edhe barazime në lidhje me konstante. Ne duham që 2a0, është në këtu, duham që 2a0, të jetë e barabartë në a0. Redhimisht, duham që a0 të jetë e barabartë në 0. Tuk e ditë është polinomi p-x është një polinomi gradës të parë, dhe konstante e ti është e barabartë me 0, rrëdhimisht mund të temi që polinomi për e x-it ka trajtën në x. Atëherë, që polinomi për e x-it e këtë trajtën në x, dhe të plësoj kushtin, që me duham që e të plësoj, pra duham që 2 për x-i të e barabartë me për në 2 x-it, ne duham që 2 me x-i ti të barabartë me 2 me x. Pra, nuk është të themi dëngjë, themi vetëm se, që se kemi një polinom për e x-i i barabartë me më me x, me më x, ku mëja bën pjesë në numrat reale, zdo polinom një satrajta, plotëson kushtin që 2 për e x-i ti të barabartë me për e 2 x-i. Kjo ishte e gjitha, ju faleminderit që më ndoqët.